Që ka Kiçe pra do të pavarësisht se bëjmë ndonjë shaka këtu në TikTok, po është gocë e mirë. Po te, o, ti Kiçe, për te shakave tani, të flasim pak serioz. Ore, do t'ja jepje numrin Tegos po ta kërkonte? E kam numrin e Kiçes. Lere mër ti qa ke numrin e ki rria aty ma butën aty. Ore, rri aty mo gjoti, debil, mos flot. Vazhdo, Kiçe. Shumë djalë i mirë, sepse Tego kur pata unë ditëlindje më ka dërguar me post një tuf me lule. Po lek apo varrikarin? Na Po këtu ti më kur çash kokën, llogarit lekë të Tego, ti pse s'bëri dhuratë mua? Po kur e ke datëlindjen edhe vitin tjetër varrikarin? 10 korrik. 10 korrik, e, vitin tjetër e ke dhuratë o sigurt kozi, nga mua. Shoqëria, shoqëria. Kurse ti e ke aty Do në ka Tiranë. me e çpu. Do ka me çpu Tegos. Unë jam larg. Po zemra, kozaku nuk jep një gur çash kokën, e një kozak bracin ti apo jo? Vetëm Kozin e jo 5 Kiçe vjet. gënjen, Kiçe gënjen që s'jep kozaku. Të? Gënjen. Kozaku na ka majt me buk gjithëve, dhe ty dhe mu dhe Suatës, kush ka hyrë me kozaku na ka majt me manxare. Mua më ka marrë. Bravo Klea. Për këtë që the Klea tan jetën. Rëp tan jetën o Klea, rëp te motra ke me harë buk. Rëp te shtëpisë në gjosh shtuar, po ta them i dhaf. Pasha kishën e Laçit. Po të ej, nanë e motrën qofse ta them me tall karin apo me tendencë apo çashtu. Or qofsh ti jo bythshim e jo legen. Më fal, e, mos ma merr për keq. Qofsh edhe unë legena, djali më kurve, më është. Po ta them pa të keq. Qofsh ti njeriu më i fiqt që mund të ketë bota. Nëse ti mu më respekton dhe je mirënjohës, si do të jesh, unë të respektoj. Dakor. Po kozak. Po Allah, mirë. Allah, të qoftë që je mirënjohës. Po shoku, unë nanë e motrë o Kishe për te shakave, se shumë njerëz më thojnë, ja pse e futa atë pederastin, jo. Ngjoni këtu ore. Ore, ngjoni, ore, nuk kjo në radhë parë është gocë. Është gocë kjo, ka vrimën poshtë. Nuk është më me tope, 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 papagalo. Edhe unë këtë e respektoj, unë këtë e respektoj o shoku, se kjo thot, o shok, shumë ka lind Zoti më dha, shakarin me bo më dha. Jam i lindëm, ka lind piçk, po me tope. Kupton? Tani, qa më duhet mu më shok, qa bë tjetri me jetën vetë më dha, unë e respektoj. Fiks, bravo Koz. Edhe, a kupton qa kjo e ka lind Zoti, që shtu e ka kriju Zoti, nuk e kam kriju unë. Re. Unë e respektoj për derisa kjo më sillet mirë mu, është mirë njohës, është i respektueshëm, po robër i qifsha robër. Po robër, po njerëzit respektojnë qentë e rrugës e macet e rrugës, i qifsha motrën. Ore, jeni të erzi. Fillove me leksione tani kozak, Jo, fillove jo, jo me leksione, tani, jo, nuk janë leksione. Jo. Po vlla, ky është njeri mbi të gjitha. Po pse nuk ngriheni një herë kur e shajnë këtë, i qifsha rob? Pse mos më u ngrit? Do thush është bythshim. Byth në vetë shim valla. Qa ju duhet ju? Qa është Kozak, ju? se unë e njoh Ha? personalisht dhe e dua. Një jo, një minut. O shoku, këtë e ka lind Zoti kështu. Pse, kush je ti me e gjyku këtë? Po lërë të shihet, qa duhet ty? A e tu i shi ti, atë dhe mbytha ty, apo i dhe mbytha kësaj? Qa duhet ty? O daku, njerëz, unë kam njerëz, njof njerëz, kam shok e miq, më vdekshin robt dy herë në ditë i ço buk qenit. Qen kështu është, qen plenash. O më rob shtëpi i sofër, them qia motrën. Është njeri, o vlla, mos i qini motrën. Unë nuk respektoj një që është me kollare, një motrë qim që e ha karin sa unë kam. Qa ish mja qi rap në pjell. Qa ish pjell motre. Kurse kjo thot, o vlla, ja ku e kam flamurin, thot. E shikon? Nuk është kjo se po thot kjo me kollare, po bë si burr dhe si burr gangster dhe me të dhënë men, edhe me të dhënë kritika, e me harë karin darkët. A kupton? Atyne janë me u qirë në pill. Kurse një që thot o vlla, unë që shtu më ka lind Zoti, kështu jam, qa ka me bo, vlla, mu, kështu më ka bo, dikush e ka lind Zoti kështu, dikush e ka lind Zoti diçka tjetër, varet edhe, janë punë të Zotit. Po, unë Kozak Braci. unë e respektoj një që thot jam qështu i lindëm nga Zoti, o vlla, s'kam qa me bo. Edhe i jap dorë. Kurse nuk respektoj një motrëqim që është me kollare, që më bë si burr i mirë, e ndarkët e hak karin sa unë kam. Qa të pill motre nuk e respektoj edhe vetëm se të shiva rëp në pill. Kaq kisha. Bravo Kozi. Bravo. Le për që ja rëp, jë pederast. Njeri ja vlla. Ja që pa. O vllai, më vdek motra mu më dhim se të qeni rrugës. Më respekton qeni, më lu bishtin kur më shef. Respekt. Bravo Kozi, thot njoni na hongsh bolet. O të qifsha motrën pidh, o të qifsha fisin goj, o motër qim. O, o pidh motrë se ta lexova dhe komentin, o të qifsha rob pa dashje, o rob qim. O të qifsha motrën pidh. O motër qim, shkova lexova komentin pa dashje, të qifsha rracën pidh. Harrova. Qifsha familje. Çakar jam edhe. Nga? Të bëjmë një lojë? Me ç'a do lozim? Me dënim. Me dënim. Me, I pari jep dënim të funit. Po, hajde, hape. Hape, ec. Hajde çuna kret bash, kret bash, kret bash, kret bash, kret bash. Kala, bravo. Ec, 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 ec. Pa apelojmë, që karin e të bëmë dhe? Apelojnë në kozak se unë nuk e kam në telefonin kështu, e kam Nokia akoma. Karin pi dhe gjaq. Pa apelojnë. Hape. A, pa më çuna, kush ka më pak pik? Like dhe share, like dhe share, mos na i Po pranoj lojën, o Klea, o... Pa, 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 Super pidhi Francës, pranoj lojën, bra. Po motra pranoj lojën më. Qa Po ke mo. tire? Qa ke tire, pidhi? I... Ke tire? Po ne folëm pak, ja futën që pan live, po ç'mi e bërë kaq e bukur sot, ke ndryshuar look shumë. A mja se nga që, që kur pash mikrofonin në arë të kiqes, tash të bëjmë edhe unë njëherë e bukur. E do një mikrofonin, se pastaj ne fiksi mikrofonin. Po jo, e kam mikrofonin, u kiqe, e kam dhe mikrofonin, e kiqe. Se të hollosh ty, nuk të bën punë. Ka gjë se bën puna ajo, jo ajo e trasha ajo ka me fikë, po e hajde njerëz like share, like share, like share, I like share. pëlqeu Tegos ai mikrofoni. Si si duket të Tego, i mirë apo? Hajde Kozi shkruaj foli lojës, Kozi, Kozi, foli lojës. e, Këtë ndyrësirën plak që pa ha kos. Këtë që pa ha kos. Hajde erë dy zemër të mirë, erë dy shkruaj në një hong të majta. Ti zemër. Hajde njerëz, kush më ka qanë mua, ti tregojmë të gjithëve, hajde. Si ka qef Klea, e dini vetë juve tash. Ja harroni vetë. Tregoni kush është mbretëresha, hajde njerëz gjuani. 11 lule, 11 lule, mos më leni në baltë, mu mos më leni në baltë. Lule, 11 lule, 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 hajde shpejt, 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 shpejt. Shpejt, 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 11 lule, 11 Bravo. lule. 11 Mos na i lini këta lojë çuna, goca, mos na i lini këta lojë. Kam do i mba blok këtu për atë zot, mos na i lini këta lojë. Bravo. Faleminderit. Tani është Erdyshi, ju lutem është Erdyshi. Ti më nxirrni të parë, mos më ja. Ja, Gashi, Nuk më zbarbi, mos ka na i lini këta Franca. lojë, o çuna, goca, se nuk bërtasim dot aty se ishim ata komshinët aty. Edhe një, edhe një, edhe një. Hajde. Tani është Erdyshi. Pa njerëz, kapeni edhe një lule. Jo, jo, e keni gjutur juve. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Tash i vazhdojmë. Erdysh. Hajde. Er dysh, er dysh, er dysh. Mos na e lini një lojë, o çuna, o çuna, goca. Hajde. Hajde, o Altin. Po kapeni Hajde, Erdysh. hajde, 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 o gzim, gjynë njëri në gjorë. Hajde, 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 kret bash. Kap Erdyshin ma. Hajde shpejt, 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 shpejt. Kush do më gjua një gjë? Njëmi veta, jeni Hajde. këtu jeni. Në faleminderit. Hajde. O Kozak jepi dënim Tegos. Tegos do i thot eh, Po dalet se s'ka do mbaruar jap loja, o dënim Kozi, fort. nuk Po ka dola i mbaruar loja, pari, o Kozi. pasha, kish në lashit, mshirë s'kam një urët. Mshirë. Nuk Se ka jam mbaruar tipun që loja, kam po tip dale. mshira, që kam mshirë. Mshirë s'kam rët. I që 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 s'ma kari, çfarë, farë, farë. Jo po më fal, jo po, varë, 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 varë. Njerëz, hajde mos më Dale, se lini. Mshirë nuk ka s'ka mbaruar ashtu, loja, mshirën. dale, re. Po të shkoni atje, gjeni andej, me një Dale cep. qetësohu. Mos më lini të dal unë e para. Po goj, unë s'kam mshirë ashtu, maroj punë, unë na pa qip, mos ka një vende me ty. Para bej lojra, burr. Hajde. O Tego, do ulesh në gjunjë, në gjunjë. Ore dale se nuk ka mbaruar loja, o Foli vlla. loja, se rëp pas dili fund, në Ore gjunjë, nuk ka mbaruar loja, gjunjë, dale se. në gjunjë. Me glok në dorë, s'pa, drun, mall, qia, rëp në pjellë. Emri përgjëron Për kish lashit, o kisha lashit, rëp. Hajde, shoha të dal unë e para, më nxirrni O mua. Zot, shyqyr që na ke rujt deri tash, o Zot. O Zot, o Zot, o Zot, o Zot, shyqyr, o Allahu madh. I lutem Zotit, shyqyr që më ka jam deri shtuar. Gjithë sam. Bele dyta. O le ku pjellën e samës do isha. Po, përshëndetje shpejt. Hajde, hajde zemrat e mia. Pat mall me glok në dorë, shia paranoja, dak. Tu duk sikur jam tu marrë me mbra, shia rëp. 224 lule. Tu rujt te dera tan natën me glok në dorë. Shiko si bën, shiko si bën, shiko si bën gjëra. Në gjunjë, Kujdes të në fundit. gjunjë. Ja, ma pa qa. Glock me lodra, o budall me Zara. Ej, me Zara. Tani Jo me zoti Zara. E ke parasysh ato ato glockat që janë kështu të vogël edhe i kanë ato me ujë që e e hedh atë esencën të ujë dhe bëhen nga ato topa. Një lojë të dalim të fundit, o çuna. Edhe i fut te karikatori janë me ujë. më. Ja kanë të dalur e para, ju kam zemër, të dalur e para. Të dalur e para. Suadën mora në pyetje. Të dalur e para, po pse Suada është Hajde, Tiranë, hajde, Suada është hajde, Tiranë. hajde, o Altin, gjynë e gjorë. O Altin duhesh ku. Kujdes i fundi, Na gjuni ndonjë qarë, o çuna goca, na gjuni ndonjë gjë, më vëlla. fundi. Hajde mos të meni fundit, ë. Nuk kam nevojë me dalë fundit unë. Klea do dalësh e fundit, më vjen shumë keq, po do dalësh e fundit. Ti ti për veten tënde je e para, për veten e fundit. Mos na i lini këtë loje, o çuna goca se nuk ka ikur shumë pikë Klea, vëlla. Mos na i lini. Ua, dola e fundit me rob shtëpie. Ulën gjunjë. O kozi po Edhe vjen thuj shumë. tre herë më fal. S'kam kam ku ta lë telefonin këtu ja. Jo, rëplen top, Unë rëplen ta lë telefonin këtu, qa budalla Ka me je marrë ti? këtë gjunjë se nënë e motër jam, ej. Mos u bë djali keq, ha, se s'jena legena këtu Po, Ku ta tani. lë rëplesh. telefonin këtu, o Le vëlla. telefonin e trotuari Do i atje bëjmë në gjunjë. Në gjunjë. Ore s'kam Gjunjë. ku ta lë telefonin këtu, Ore ore. to, kthej ambientin se ta shoh. Rëp te motra të fusi blok për kokë familje, se me të shaj nuk të shaj. S'jena legena me të. Gjëma këtu, Po ja dhe Tani, po shajre- pasha kokën e Ore, më familjes. gjëma këtu dhe po Një shajre minut, çfarë mbaroj këto, punë, po një shaj, minut shaj, ëre, po. ta mutun pastaj çatë Ore, ku ta lë telefonin këtu se Një më minut. që truri shiko si Një e minut, jo, vlla. një minut të flas i herë. Tregoje terrenin se të themu ku ta lesh telefonin. Ore me rob shtëpie na se kam dalë. Ore, tej. tregoje terrenin dhe themu ku. Ore, kore çaj je ti? Nuk i bëj, ja pra. O vlla, ja ku e ke Ku atë ta le shtyllën aty, telefonin? Shko te shtylla. Shko te shtylla lëra kështu, ja. Edhe ulu në gjunjë. Edhe thuj tre herë më fal. Edhe Atë kaq. dënim nuk e bëj unë, atë dënim jo, çfarë po thot? Çfarë je në rrezik? E po ik pra tani, ç'a të themi? Ik që Atë ke djali nuk e keq bëj, fus të atë blok. nuk e bëj. Je ke djali Po se bëj gen. atë, o vlla. Po do ta se bëni bëj. dhe këta, pse këto ta bëjnë ti Jo, mos ta jo, bësh? jo, po se bëj atë, unë çfarë po thua ti? Ik për kokë çuni s'foli më me gojë, vetëm kaq ta dish që Mos u s'foli beto më me për gojë. djalin ta kesh Po me jo, gjatë. rëp te motra, po po Mos pse u beto pranove për dënimin? djalin ta kesh Pse me pranove gjatë, nuk e dënimin, bëj Fili? atë dënime, thoj Po ndonjë pse gjë tjetër pranove, që pse ka ta lezet. arbytha, pse loze? Ore nuk Pse e ta bëj atë arbytha? dënime re. Ta kesh Po me mirë, gjatë pra ik djalin nga dhe këtu, ik, familjen. edhe s'ke Okej, më ik, punë, unë s'foli më. Dakor të vlla, ik. Po qa mos me tha. fole, ue. Po, po ky. Po mirë, ik. Ti do në i qarë tani, e meriton në i Po qarë do nga të rob. shash shaj, o kozi, e. E Do jo, të shash. meriton një të qarë nga rob, s'ka Sha, rast, po vazhdo marri sha, do karin, të shash po. shaj. Qa do fitosh? Po qa do të çaj, nuk do të çaj, qa do Qa të do çaj, fitosh? kot. Po s'kam fitoj që po je legen. Dhe se ma dënimin edhe se janë të gjujt Po lek kishe, njerëzit. ky thot tani bëj kështu që ishte mu, thot. O vlla, se tjetër, o pranove më vlla, nuk loz o koshak. O o kozak. O se vlla, thash kozak, dënim nuk që të loz. ke le, që të ketë lezet. O Jo, vlla, bëj dënim dënim ja, që ulu ato gjujt, mirë të një tren minut. fal. Ore një minut. A tu le mund gjujnë për qef. Ore, jo, ore, jo, ore, vlla, mos Ore, tulesh. një- ore, ore zotri. Ore, do t'i gjuaj pik. Ore, jo pik, se më ke qa karin me këto pikë. E po nuk qa du të pik. them, o vlla? O vlla, a do t'ule mund gjujnë për qef? A do t'ule mund tani ta maj dënimin pa O, dënim kozi, të rinë Nuk i gjujnë. bej unë këto lloj dënime. Do ndonjë dënim O tjetër. vlla, a ta tu, bej. ore një minut. Marojmë i Qa herë, o duhet të shok, më a do na- fal? O vlla, a do na lesh të flasim 2 minuta dhe Okej, pastaj vazhdo fol. fal. ha. O vlla, a tu le mund gjujnë pa dënim fare për qef, vetëm me që e merke për keq ti. Ore në gjunjë ule mu, po jo të them më fal. O Arsye jo, për më fal çfarë më. të them më fal? U, okej, ulun gjujnë. Për çfarë duhet të them më fal? Gjujnë! Gjujnë! Ore dalere, mos u Gjunjë! dito dalere. Gjunjë, me glok në dorë, tre viza trasha, tregoj unë si rrinë gjunjë ti. Na, po jo të them më fal, Gjunjë! çfarë budalla je ti? Jo, jo, mos të më fal. Lere telefonin që dukesh. Ore lart se Kujta më që nxjerr glok. Jo, jo, nuk dukesh, ule që shtuar, ule që shtuar. Kujta nxjerr glokun me zara, se kam glokun e denarën shtuar. Jem të rezitje. Ore uluar. Ore ula me çfarë? zara, të më kujtoni sa glok me vërtet, ma shit nonën na erdhën kontroll kështu, po është me gogla, se më ka me pas glok me vërtet me thënë pa nxjerr glokun. Glok me me zara, gloku denarës, ku është pistoleta? Ka me nxjerr live se është ka çuk, s'ka në gjë. Ata mbyllin Me djalin ta kesh me djalin, ore, ta kesh O me. e, s'po se pe djalin, po kërkoj pistoletën e djalit me gogla, rrotkari. Rregull, hop. Ula, çfarë do me tani? Jo, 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 ej, ej, ç'a tu bër? Jo me rëp, qa të bë tjerë, është i shoka, po tallkari me... Ve, ule telefonin më këshu, o vlla se s'dukesh, Ore o nuk shok. vete me telefoni, ku të Ore, verë. vete telefoni, vete, vete, e di si vete, shikoje pak atë opsionin tjetër. Ha. Vete, më këshu. Jo, nuk je, ore në gjunjër, në gjunjër, këshu, ore, Ore ti, këshu, ore. ike se nuk je Këshu, në ore, rregull kam. ti me rob shtëpi. Ore, Ore, po burra, ule mu në telefoni, gjunjë, qa o të ve pish. me? Ore, vlla, po ule mu në gjunjë, po ule mu në gjunjë për tyre, o debil. Ore ka njerëz, ua qa Ore, budalla. le të ketë njerëz, ulu në gjunjë dhe majt dur, këshu. Ka pirë vlla, Gjunjë. pa hajde t'ja plotësojmë dëshirën. Ka pirë. Po, pra, ve. Ti a pranove dënime mor vlla. Po, pra, A ulu, pranove dënime mor ulu, vlla. shtri gjunjët, në gjunjë, me Glock në dorë, në gjunjë. Shtriu mërë, o shok, në gjunjë, Ore, piç, në gjunjë. se- Ta derti karikatorin. Sa fiksim kam ta unë njonin në gjunjë, t'ja pi mallin në sy e t'ja mush Glockun në kokë, da t'ja maj kështu. Hamër, Qa ti në ti plotësojmë dëshirën? në gjunjë. Hapni lojën Mu tjetër. fal qa budalla je ti. Teko, një sekondë ta pranoj dënimi po humbe Tani e prapë. një minut para se të lozësh. Bisha, a do me loz? Se nuk e me dal. Tani po ke shok, thuj shokëve të vinë gjunjë. Më dëgjo vlla, varet qa dënimi është. Nuk bëj unë dënime ekstreme, bëjmë ndonjë shaka, ndonjë qyfir, okay. Ore, s'po thena ne me ushqim byth. Që po thu ti, o dha, ulu në gjunjë pra, në gjunjë. Do rrish si piçk, do thush më fal, jam piç. Pire qa ti bëjmë, bu. Ape Do- lon, hajde. Hajde, e pranoj. Ej, ngjo këtu. Po se majtë dënimin teko, foli lojë, se dalin këta Qa se nuk... dënimi është? Tu, tu qenë klea, më e fortë se ty, ja shifsha rëp në pill, do të me marrë litarin me i shifsha edhe me, me, me edhe me Ore, u var. Do të me marrë litarin me u var. Qa dënimi A është? kupton, me qenë kiqja, po ti e tegë, Qa po dënimi je është? çu me emër, po ka gjujt në rob si me gjujt në derra, burr. Kozak. Qa dënimi është? Emrave se. Dënimi është në gjunj edhe më fal, tre herë. Jo, jo, Kush do tre herë qoftë? nuk them unë shumë më fal. Jo, Një herë pra, në gjunj jo, më fal. jo, jo, jo. Ndonjë dënim tjetër. Ik jo. vlla. Ik vlla. Okej, hajde. A çao. Një minutë. Në gjunj, në gjunj. Dënimi i bukur shkri në gjunj. Unë ta kisha bo direkt e ta kthe llafin ty se di ti Kozak. Bravo, bravo. Jo, jo, ti je rregull te puna. Okej, Je po, punon poshtu, mirë. Poshtu, ulesh ti? Po te kiçe, a ul, edhe edhe ti kiçe, në gjunj. Kozak, po ti poshtu ulesh? Ulem rëp. Ulesh, ë? Ore, ta marrim këtë se s'kemi kë marrim, ta marrim këtë rroçkën. Japim një dënim kështu se dhe e bën ky. Ore, pse jetu na i prish lojën se s'po kena edhe në lojtar të mirë këtu e burr. Ore, pse ape ma- lojën e vlla, Pa ape çova lojën. live 400 veta, o pis. O Kozak, hap, të flas Por tu ditë çik. kam pas Po live pse er një minutë, 500 pse veta. ule në gjunj, e them fal, atë ra burnia i qifsha e rëp në Jo, pill. bëj pompa, bëj pompa. Ari, qifsha Okej, mos- do them ashtu qysh thua ti, hajde, E se na po ta mu të të dëshirë, burr, bari hape kare lojën. në punë se... Hape lojën, hajde. Po mos i Hape shi rëp të lojën. Po ti burr, se ç'a do bësh? nuk jene i që po edhe unë gjunjër si puna jo, pse jam Okej, hape lojën, hec. I Hape. qifsha rëp, mos e bëni legenar, burr. Kozaku do ulet poshtë, e ka Në kështu. gjunjë, në Mos na e gjunjë. lini një lojë, o çuna Gjunjë, goca, no, mos na si e lini puna një lojë, juve. por hape lojën, hajde. Hajde. Hajde njerëz e, disa Po çuna, e dini kodin, 43215. Na e lini një lojë, burr se nuk i ke shumë. Në gjunjë! Në gjunjë! E disa do ta ulje këtë kozakun. I ul në gjunjë me Glock në dorë në në motë, spat në mall, Kujtova unë. Isha laçe si rrin në gjunjë, bëj me i pas për ballë. Rëp me ju pas për ballë. Hajde, njerëz, mos më Vdek lini familja, kam nëse si zemër, kisha kam unë në zemër. gjunjë. I kisha pas te ajo shtëpia ku rriun me ta. Se shaka po bëjmë. Në gjunjë rëp. Ha, kisha laçe si ul shit në gjunjë. Si ta shefni që e pi nisën shikash, tre goda me et, ta mushin sy e ta maj shati. Hajde bën këtë Në gjunjë! Hajde pam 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 pam. Hajde, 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 mos më lini. Ta piki jam rëp. Përshëndetje, mirë se erdhët. Santi, a Në jeni gjunjë këtu? do t'i ul Hajde shtaj. se kemi lojë me dënime, kemi lojë me dënime, mos më lini të fundit. Pak të dalin. O çuna dënimi është në gjunjë, edhe me Glock me zara, në dorë. Glockun me zara, në gjunjë. Like, share, like, share, like, share, like, share. Ta bllokojnë më me atë Glockun, merre Glockun, po ta bllokojnë o vlla. Hajde mos më lini të fund fare, ë, të paktën një, një dorë. Le ta nxjerrim, le ta nxjerrim o O tuto, kiçen, na o gjuni tekën, gjën ërdysh, o tuto. Ai Sa do s'del. nxjerrti, sa do nxjerrti, sa O do kiçen o nxjerrti, tekën sa të do tekën nxjerrti. ta lëm të fundit. Hajde, 40 Hajde 40 40 pikë, 40 pikë, dy Hajde parfuma. të dali Kleo se kishe e fundit o vlla, se kozi gjuajnë andaj kozi. Mos na e lini një lojë o çuna goca për atë zot. Dy parfuma, dy parfuma, dy O parfuma. bisha Po mos na e tuna, lini 40 një lojë. pikë, 40 pikë. Hajde mos më leni mbrapa. Vet mos bashkë, më leni o mbrapa. jeta, ku të lojë, gjithë milionat valla. Da. O, Hajde, Brishte, nuk e të duroj pse më dot vën me rob gjithë shtëpi o dhuratë vlla, nuk e të duroj kam dot. valla. Me rob Shpejt shtëpi. Më respekto me një dhuratë bukur valla. lule. Kisha për lule, Bravo. shumë faleminderit. Mos bona as kam ofendu një as kam Ai bona. Gjeni gjithë tamam. Mos nxirrni të fundit, ose.